ora 8. Po dëgjoni lajmet e mëngjesit në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Ministri i Mbrojtjes e Jug Maqedonci thotë se pajisja e PSK-s me raketat Javelin është fakt i kryer. Sot shënohet dita ndërkombëtare e radios, si mediumi më depërtues dhe më reagues. Presidenti i SBA-s Joe Biden kërkon nga Izraeli të mbrojë civilët në Rafah. Moti sot i vranët e meshi, temperatura më e lartë 11 gradë Celsius. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mëngjesit në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Vera Pelaj, operator në transmetim Behram Rukiqi, redaktori edicionit Bajram Lani. Presidentja Vjosa Osmani ka pritur në takim ambasadorin e Gjermanisë në Kosovë, Jon Rode, me të cilin, siç njofton presidenca, ka diskutuar për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës. Osmani dhe Rode diskutuan edhe për zhvillimet e fundit në vend dhe për përgatitjet për shënimin e 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Kryeministri Albin Kurti po qëndron në Londër për të marrë pjesë në panelin e diskutimit lidhur me sfidat e sigurisë me të cilat ballafaqohet Ballkani Perëndimor, që organizohet nga Instituti i Politikave Chatham House. Paraprakisht, kryeministri Kurti në një intervistë për Bloomberg ka thënë se i qëndron prapa rregullores së re të BÇK-s. Ambasadori i Britanisë së Madhe Nicholas Abbott në takim me kryeparlamentarin Glauconi Jusa ka thënë se rregulloria e BÇK-s nuk duhet të shihet vetëm si çështje e suverenitetit të vendit. Ai në takimin lamtëmirës ka shtuar se kjo çështje duhet të merret parasysh në aspektin e qeverisjes së mirë dhe marrëdhënieve me komunitetin. Ministri i Mbrojtjes e Jug Maqedonci ka thënë se pajisja e FSK-s me raketat Javelin tashmë është fakt i kryer. Në një postim në Facebook, Maqedonci ka thënë se ka përfunduar periudha 30 ditore e njoftimit të Kongresit të SBA-s për kërkesën e Kosovës për të blerë sistemin antitank dhe se tani janë në pritje të ofertës nga ana e SBA-s, që pastaj bazuar në të dhe planin e zhvillimit të FSK-s të realizohet blerja e raketave Javelin. Para një muaj u bë ditur se Kosova ka kërkuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës blerjen e 226 raketave Javelin. Ndërkohë, gjatë raportimit të tij në Komisionin për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes, ministri maqedonci ka folur për largimin e 221 ushtarëve nga FSK-ja gjatë vitit 2023. Ai ka folur për arsyet e largimit të tyre. Tu hynë edhe penzionimi rregull që janë 59 pjestor, ndërprerje vullnetore të shërbimit kanë fost 129 pjestor, ndërprerje vullnetore të shërbimit të rezervës 4. Arsyet janë të ndryshme, duke filluar nga mirësinja, pra nga aspekti i pagës, të mundësit që u ofrohen jashtë institucionit, do të kësaj që ky nuk është trend vetëm të ne, është trend global. Ministri i Drejtësisë së Danimarkës, Peter Hummelgaard, ka zhvilluar takime me opozitën e Kosovës. Kreu i PDK-s Memli Krasniqi tha se të njëjtin e ka njoftuar se partia e tij nuk merr pjesë në votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. E Arben Gashi i LDK-s ka thënë se me të biseduan për thellimin e bashkëpunimit. Kreu i AAK-s Ramush Haradinaj ndërkaq tha se me ministrin Hummelgaard kanë biseduar për zhvillimet politike në vend. Sot shënohet dita ndërkombëtare e radios. UNESCO e ka shpallur këtë ditë për ta promovuar radion si medium dhe mundësitë që ofron ajo. 13 shkurti është zgjedhur pasi në këtë datë, në vitin 1946, Radio e Kombëve të Bashkuara ka emetuar programin e parë. Me këtë rast, Instituti i Mediave në Kosovë sot mban konferencën me temën Efekti i Mediave Sociale në Radio. Bajram Lani. Sot shënohet dita ndërkombëtare e radios, që për qëllim ka të kujtoj rëndësinë unike të radios si medium në funksion të promovimit të qasjes në informacion dhe të lirisë së shprehjes. Sipas UNESCO-s, radio vazhdon të jetë mediumi më depërtues, më reagues dhe në shumë raste specifike i vetmi që mund të arrijë atje ku nuk mund të arrijnë mediat tjera. UNESCO e ka shpallur 13 shkurtin si ditë ndërkombëtare të radios pasi në këtë datë të vitit 1946 për herë të parë nisi transmetimin radio OKB-ja. Shpikja e radios ndryshoi mënyrën se si bota lidhej dhe komunikonte nga distancë
distanca të largëta dhe të afërta. Në Kosovë, radioja e parë ishte Radio Prishtina, e themeluar në Prizren në vitin 1925, e transferuar më vonë në Prishtinë. Radio Prishtina hapi rrugën e një radioje që në jetën e saj të gjatë do të bëjë një legjendë informimit në gjuhën shqipe. Radio Prishtina u mbyll në vitin 1990 për shkak të masave të dhunshme të vendosura nga qeveria serbisë e udhëhequr nga Slobodan Milošević. Pas përfundimit të luftës, në vitin 1999 filloi punën Radio Kosova. Sot Radio Kosova, e cila funksionon në kuadër të transmetuesit publik RTK, transmeton program 24 orësh në gjuhën shqipe dhe në 5 gjuhë të tjera të komuniteteve. Ndërkohë, ditë më parë ka përfunduar instalimi i dy transmetuesve të rinj në Golesh me fuqi prej 5 kW, duke rritur për 10 herë fuqinë e transmetimit të Radio Kosovës, ndërsa janë paralajmëruar investime edhe në rajonin e Dukagjinit, në veriun e Kosovës dhe në rajonin e Gjilanit. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, sot vazhdon seanca gjyqësore ndaj Ismet Bahtiarit, Sabit Januzit dhe Haxhishalës. Dhomat e specializuara kanë njoftuar se janë bashkuar çështjet gjyqësore të Sabit Januzit dhe Ismet Bahtiarit e të Haxhishalës. Mbrojtja e Januzit dhe Bahtiarit pretendojnë se zyra e prokurorit të specializuar po kërkon që përmes një akt akuze të përbashkët të shtojë akuzat të cilat janë hedhur në fazën e konfirmimit për këtë rast. Qeveria e Kosovës ka lansuar zgjerimin e platformës Superpuna, e cila lehtëson qasjen e të rinjve në tregun e punës dhe ndihmon bizneset në angazhimin e punëtorëve të rinj. Këtë projekt njohës të ekonomisë shohin si mundësi për zhvillim të bizneseve se sa punësim të rinjve. Ata thonë se qeveria duhet të krijojë strategji afatgjate në mënyrë që të rinjt mos të kenë synim vendet e Bashkimit Evropian. Majlinda Doda. Superpuna është platformë punësimi e krijuar nga Qeveria Kosovës në kuadër të skemës së punësimit të garantuar për të rinjt, e cila lehtëson çasjen e të rinjve në tregun e punës dhe ndihmon bizneset në angazhimin e punëtorëve të rinj. Që nga fillimi i skemës, përmes platformës Superpuna janë punësuar mira të rinj. Analisti ekonomik Ismet Mula i thot për Radio Kosovën se çdo program që ka për qëllim punësimin e të rinjve duhet të analizohet me qëllim që të arrijnë efektet sa më të mëdha. Është me interes për shkak se Kosova ka një popullat të re dhe se domethënë pas liberalizimit të vizave. Pra janë disa incentiva që ndihmojnë mos ikin e trive në vendet e Bashkimit Evropian. Në mënyrë të vazhdueshme të monitorohen sukseset apo dështimet e këtij programe me qëllim që të evitohen vit pas viti dhe që të jetë sa më i suksesshëm. Njohësi ekonomist Erton Bega, duke folur për Radio Kosovën, thotë se projekti Superpuna nuk është për të punësuar të rinjt, sepse pagat e të punësuarve subvencionohen nga qeveria. Kjo nuk është në fakt për kroje të rinjve. Kjo është mjaft mbulu disa bizneseve pagat që punojnë të rinjt. Ajo shitet për kroje punësimit të rinjve. Mirë, por ju mundson bizneseve pagesat, domthonë ndihmën për disa paga në një periudhë 6 mujore. Çka duhet bëj? Qeveria nuk ka dalë me politika sektoriale. As në sektorin e bujqësisë. Pavarësisht që ka rrit buxhetin e subvencioneve, qeveria do të merr skenë gjendjen. Sidoqoftë, nga Superpuna deri më tani janë punuar 9034 persona, ku 60% prej tyre janë aktiv në tregun e punës. Grup mosha e përfituesve të platformës tashmë është zgjeruar me grup mosha të përfituesve nga 18 në 29 vjeç. Lajme nga bota. Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se një ofensiv izraelite në Rafah nuk duhet të vazhdoj pa një plan të besueshëm për garantimin e sigurisë të më shumë se 1 milion palestinezëve që strehohen atje. Ai tha se shumë njerëz të zhvendosur në qytetin jugor të Gazës ishin të ekspozuar dhe të pambrojtur, raporton BBC. Rafah është nën sulme të rënda ajrore izraelite në ditët e fundit me një numër viktimash të raportuara. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë, sipas të dhënave meteorologjike, do të mbajë mot kryesisht i vranët dhe me riga lokale shiu. Temperatura pritet të sillet ndërmjet 5 dhe 11 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmesh në programin e parë të Radio Kosovës. Ju faleminderit për vëmendjen.